Qyrbën, qeshtin e ti nuk e ka hapur SPAKU, e kanë hapur belgët. Arrestimin e ti nuk e ka bërë SPAKU, është bërë për llogaritë e belgëve sepse kanë ardhur përgjimet nga ana e autoriteteve belge. Dhe çfarë ka dalë në përgjimet belge? Përgjimet belge ka dalë që një qytetar, kushdo që është, tjetë, një janë prenga, është grabitur në Kamës, është quar në shijak, është ekzekutuar, është provuar që kush është personi që është marrë me të, dhe ndërkohë që kërkohej nga policia, ai ruaj nga deputetin e banesën e ti, e para. E dyta, është vërtetuar nga Sky, që të pakte në 7 raste, ky deputet informonte grupet kriminale në Durrës për operacionet që merrte policia. Ky si deputet, ky nuk ishte informacion se çfarë bën policia, nga e merrte? Nga ministri Breshëm? Nga prokurorët. Kishte edhe në Komision Siguria. Jo, nuk është informacion që kalon në Komision Siguria. Okay. Bilis as ministri Breshëm zot e di. Me ligj. Me ligj as ministri Breshëm zot e di. E din. Ndodh, rëndom. Por me ligj as ministri Breshëm nuk duhet din për operacionet që ndodh. As më tepër për emrat. Nga e ka marrë informacion? Nga ministri Breshëm? Nga drejtori përgjithshëm i policisë? Nga zëvendës drejtori që është për hetimin e krimeve? Nga shefi operacionales? Nga drejtori i qarkut? Nga kush? Nga gjithë bashk? Domethënë, kush ia dha akses këtij deputeti? Dalin ke pjesa tjetër që del. Sipas atyre përgjimeve, rezulton që ai kriminali që kishte vrarë këtë prengën dhe që ky e ruante në shtëpi, ishte persona që kishte kërkuar Edi Ramës që ma vënë në listë këtë deputet në mënyrë që të nxjerr vota. Tani, ndaj ti u bën hetimet, u arrestua. Pse s'u morë në pyetje kryeministri, ora ke komunikuar kush si është mekanizmi që është bërë deputet ky? Iku kjo. Marrim rastin se na del kryeministri kudo, çdo dosje na del kryeministri. Marrim rastin e zotit Meta. Akuzohet zoti Meta që ka influencuar përmiratimin e një ligji në funksion të një afere korruptive. Ndërkohë që votat nuk e kishte zoti Meta, e kishte zoti Rama. Një, iniciusi i nismës ligjore është një deputet e Partisë Socialiste. Votat i ka grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe kemi kryeministrin që ka dalë një gjysmëore në parlament duke mbrojtur këtë, jo vetëm që ka mbrojtur ligjin, por ka folur nën për nën, ka folur se kush çfarë ka shkuar keq me ligjin për minierat, ka folur se çfarë përmirëson ky ligj dhe ka falendëruar edhe personat që kanë qenë të përfshirë në këtë nism. A e morën Edi Ramën për ta pyetur si ishte puna e këtij ligji? Është më tepër që kanë dalë edhe përgjimet. Monika ku i thot atij tjetër që takova Ramën, tha po, u bë, okay, bëhet shpejt edhe e thot është gjë më e mrekullueshme që kemi dëgjuar. U mor Ramën pyetje për këtë punë? Jo.